gjithashtu Deniz, unë duat të theksoj dhe diçka, sot nuk festohet vetëm këtu në sheshin kryesor të Tiranës, por edhe te parku i liçenit artificial. Agjencia e parkave dhe rekreacionit ka organizuar një sër aktivitetesh për fëmijë dhe për të rritur. Në orën 10:30 deri në orën 15:30 do të jetë performanca artistike të llojit karikatur. Në orën 12:30 dhe deri në orën 13:30 teatri i kombëtar i kukullave me shfaqje argëtuese për fëmijë, gara me varga të ndryshme pranë liçenit, këndë lore as për fëmijë. Në asnjë moment kryeministrit në aktivitetet që ai viziton nuk i mungojnë koshat e bashkë. Janë rreth 1000 fëmijë.